Bëhet fjalë për 4 transakcione të dyshimta të cilat kanë ndodhur nga llogaria e thesarit të Republikës së Kosovës, që është në kuadër të Ministrisë së Financave, dhe rreth 2.1 milion euro kanë shkuar në llogaritë të një operatori ekonomik. Ishte nëntori vitit të kaluar kur Ministria e Financave në atë kohë Hikmete Bajrami kishte njoftuar se nga thesari i shtetit ishin vjedhur 2.1 milion euro. Hetimet për rastin filluan me një herë, mirë po këthimi një pjesë të mjetëve në thesar pritet të bëhet vetëm tash, gati 6 muaj pas vjedhjes. Të pak të në kështu bërit të ditur, Ministri i ri i Financave Hekuran Murati. Me rastin, pra si që dini është duke marë prokuroria që nga fillimi, ne kemi kontaktu me prokurorin e rastit edhe jemi njoftu që shumë shpejt pra do të fillon edhe një pjesë e këthimit të atyre mjetëve që tashmë janë të blokuara. Pra do të kemi një këthim të një pjesë të mjetëve, kurse pjesa tjetër mbetet të zhvillohet procesi gjyqësor ashtu si që parashojnë procedurat. Murati shtoi se kanë ndërmend edhe disa veprime në kuadër të fushatës për luftimin e veprimeve që dëmtojnë buxhetin e vendit. Kemi bërë edhe identifikimin e disa transfereve të dyshimta, disa prej tyre pra janë identifiku prej barazimit që është kërku, me datën 19 maj, kemi një organizatë buxhetore, prej cilës kur është kërku barazimi, pastaj me 12-in jemi njoftu që ka pas pagesë të dyfisht, edhe jemi duke u marrë me këtë rast. Ka edhe raste tjera kur ka pasur sinjalizus për organizata tjera buxhetore që na kanë njoftu për pagesa të parregullta. Me gjitha këto raste pra kemi ndërmarrë të gjitha hapat të nevojshëm. Si pas Muratit, në kuadër të kësaj fushate janë ngrirë edhe 1 milion euro që dyshohet se kanë të bëjnë me shpëlarje parash dhe financim të terrorizmit.